E pra të nderuar miq, kemi gjekur kështu blokun publicitar dhe u rikthyem në studio të ndalidhemi me rubrikën e radhës që ka të bëjë me të ftuarit për ditën e sotme. Sot do të diskutojmë për një temë të bukur që ka të bëjë me muzikën. Do të flasim për një talent të ri dhe shumë të suksesshëm. Është vetëm 10 vjeçar dhe qyshti i në këtë mosh, pra qyshti fëmijë më i vogël, është hudhur në ujrat e muzikës dhe ka rezultuar suksesshëm. Ka marrë pjesë në shumë festivale, ka kënduar shumë këngë të ndryshme, ndërka që tani së shpejti ka bërë edhe klipin e ti të ri, me këngën që titulohet Unë i vogël më nuk jam, më në detaje dhe të bëjmë promovimin e këti klipi pikrisht sot në emision. Është privilegj që të prezentoj për para jush për së dyti herë në emisionin e pas mëngjesit, Vigan Maksuti. Përshëndetje Vigan, mirë se erdhe. Përshëndetje. Dhe njëkohësisht për krahjen e madhe të prindërve nuk mund që ta anashkalojmë, kështu që sot kemi privilegjin që të kemi edhe prindin e Viganit, zotin Abdulaj Maksuti. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Në fakt është privilegj që të jemi këtu edhe të bëjmë promovimin e klipit tënd Vigan. Fillimisht mund të na tregosh se me kë ke bashkëpunuar për këtë klip? Në këtë klip unë kam bashkëpunuar. Në këtë klip unë më tëmë shumë gjëra, se kjo klip ka qenë shumë i bukur për mua, kjo klip ka qenë i pari dhe shumë i bukur. Këtë muzik e kam bërë para 3 vitesh dhe këtë këngë e ka bërë Shefqet Mera dhe orkestrimi Sadat Nazifi. Unë më të themë, klipin e ka realizuar Rezan Nesimi. Unë më të themë se ky klip ka qenë më i bukur i për mua, edhe Plumbi Liris, edhe ai ka qenë shumë i bukur, por kjo mund të them diçka për klipin tim. Po, do të lasim në detaj më pastaj edhe për klipin, ndërka që përmendëm tani, do të them pas që filluam nga fundi, cili është qëllimi i parë i këti klipi? Qëllimi i parë ishte që unë t'i tregoj prindve të mi, shokëve të mi, edhe gjithë familjarëve që unë më nuk jam i vogël. Unë jam rrit tashmë dhe mund ta kem të drejtën tim të flas, jo mund të jem i lirë gjithmonë. Po, ndërkat që ka edhe një qëllim tjetër, me sa di, qëllimi i dytë. Qëllimi i dytë unë mund të them se këtë klip e kam realizuar ke Xhamia e Pashës dhe ke Ura e Gurit. Aty ku e kam dhe aftë pranë shtëpinë time. Po. Do të flasim tani pak me prindin tënd në lidhje me çështjen e klipit, por fillimisht sa jeni i kënaqur me sukseset e Viganit deri më tani? Po si prind të thuash për Viganin të folish është shumë pak. Për Viganin kam shumë orë të flas. Vigani është një fëmijë shumë i urtë, shumë i put, i dëgjueshëm. Në shkollë është shumë i mirë. Muzikën e ka në radhë parë, e ka si ëndër. Vigani që ishi vogël, 7 vjeçar, filloi me muzikë, filloi me këndim, edhe une nga kretë kjo periudhë, prej një moshë 7 vjeçare, për herë parë në Bleca, edhe deri më sot, fjalë të gjej për Viganin është një yllë për mua. Ne përmendëm pak më herët që ju thatë vetë, do me thonë që Vigani nuk mund të bëjë asë një punë pa përkrahjen time dhe anasjelë të asë një kosisht, do me thonë në mbi gjitha keni edhe raporte shoqërore. Por sa ka qene vështirë për Vigani, nështu ka qene edhe angazhim për juve, që të thoni në për qytetet ndryshmet Macedonisë, apo edhe të vendeve tjera për ta përkrahur dhe mbështetur. Si ka rezultuar kjo përkrahje juaja? Po, hapët e para që i bëm filloj këngën në Bletësë, 2013, pas të i rezultuan disa këngët të radhës, disa festivale që umbajten, anëmban qytetet shqiptare, vendeve ku jetojnë shqiptarët, festivalet ndryshme ku Vigani ka marrë pjesë, po edhe kurset ndryshme të cilët Vigani i ka pas, që ka mbajt në Kërçovë, profesor i nderuar Shkodran Tolaj, profesor Esha, Besiana Mehmeti, ata jetojnë të punojnë në Kërçovë, Vigani ka udhëtuar çdo shtunë, ka qenë mundimi i madh ka qenë të udhëtoj çdo shtunë prej mëngjesit deri në mbrëmje. Puna e tyre, mundi im sot është një rezultat që Vigani atë që e ka bërë kohët e fundit ka rezultuar shumë bukur. Dhe më thonë, për kraja e tyre, për kraja ime, puna e tyre pa lodhshme, Vigani ka mbrit sukseset që i ka sot. Pa, talentin për muzikën, për këndimin, kush e zbulojnë fillimisht të Vigani? Në Vigani, kush të zbulojnë talentin për muzikën fillim? Në fillim,
Babi mori për dorë dhe më qoj një profesor, profesor imi si profesor dhe është edhe kompozitori im. Ajo është Shqepqet Mera, ai më zbuloi talentin tim të parë. Ai më bëri këngën e parë gjyshja ime, që ishtë në Bledza 2013. Me këtë këngë mora çmimin e tretë. Po, më pastaj ke vazhduar edhe në për festivalet të ndryshme, që kemi biseduar edhe në emisionin e kaluar, dhe më pastaj ke bërë edhe klipin e këngës Plumbi Liris, fillimisht. Po. Ke edhe më thënë një klip tjetër, më pastaj vendose për klipin e fundit. Pse pikrisht kësaj këngë i kushtove klip? Unë kësaj këngë i kushtova klip, sepse unë doja që kjo këngë të shfaqet në çdo televizion, që mos tjetë vetëm me fotografi, po tjetë me klip, që ta shikojnë njerëzit se diçka çfarë është e bukur, si është diçka, por unë shpresoj që të gjithë ta dinë se edhe këtë gjë unë e them se unë më nuk jam i vogël dhe mund të them diçka për këtë. Po, cili të instrument i bjen? Instrumenti im i preferuar është piano dhe shkoj në kurs për piano, ke arsimtarja ime, që quhet Laurie dhe ajo është arsimtarja dhe në shkollë edhe në piano. Po, e zonë më këtu di, sa jeni ndari kënaqur nga arsimtarët? Për shembull, përmendëm rastin e arsimtarës Laurie që mban kurse, do me thanë, jashta procesit mësimor, sa jeni kënaqur me punën e saj edhe të arsimtarëve tjerë në këtë drejtim? Po, deri tash kemi punuar me shumë profesor, arsimtar, kompozitor të ndryshëm. Një befasi tash që ndodhi, Vigani është në klasë 6, edhe një fat që e ndjek Viganin çdo vjet është se mësuesja e tij është mësuesja e muzikës, mësues kujdestare të klasës. Edhe ajo kur e pa se Vigani veç është në drejtim të muzikës, ajo veç e kishte ftuar Viganin të filloje me kursin, të vazhdoje me këndimin. Edhe fati i tij është tash se ka filluar të mësuese e vetë dhe këtë më boni edhe mu shumë përshtypje se pas mi herë kursit që e filloj ajo, mu lajmrua dhe më tha se Vigani ka talent dhe është shumë e knashme nga ajo që Vigani veç ka rezultu se do të punoje, po pikrisht edhe ajo do të mbështet Viganin në çdo aspekt. Pa. Në çdo aspekt më do të thonë do të jetë pranë Viganit. Do të kem pak më lehtë si vjet se do ta ketë edhe mësuesën e vete. Kështu që do të përgjysmohet ndoshta edhe puna ime, edhe angazhimi juaj po. Po me arsimtarë të tjerë, domethënë, për shembull ja sot është dashur që të vinë në emision, apo ndonjëherë duhet shkoj të përgatitet për në festival. Keni mirë kuptim? Po kjo është e befasi, unë kam mësuar vetë në shkollën Liria. Tash edhe Vigani është aty ne. Pas 4 vitesh shprëngulja nga Vilsonin e Liria, janë shumë kuptueshëm. Unë isha tash dhe kërkova leje që të vim në TV Koha, të bëjmë promovimin e klipit Viganit. Ato më duket se janë, sa jam unë i krit në eufori se çka do të ndodhe, edhe ato duan Viganin ta shohën një nxënës i shkollës tyre, një nxënës i shkollës Liria, dalë edhe të promovoj një këngë, të bëjë një videoklip, më duke se edhe ato janë krenarë si unë. Po, mbi gjitha suksesi, për shembull, në nxënësit është suksesi i shkollës. I shkollës, po. Besoj. Sa jeni ndarë ju me punën e klipit të fundit nga bashkëpunëtorët me cilit keni bashkëpunuar? Po, unë Viganit i përkushtoj shumë kohën time. Si në muzikë, si në mësim, në çdo lëmi që Vigani kërkon atë kërkesë. Po, nëse do flasëm për videoklipin, une me Rëzonin kum kalu një kohë shumë të gjatë bashkë. Kemi folur shumë, kemi pregatit, kum kërku mendimin ati, a i ka kërku mendimin tim. Unë jam një nga ato prindet që nga një herë vetë i kam ato fantazijat e mija që ndroj se si duhet Vigani tjetë me këtë këngë, po si duhet me këngën tjetër të radhe, se edhe kështu vazhdojmë. Rezonin befesoj se kishte edhe ajdo idejet e veta, kishte do kërkesat e veta që dalë kjo këngë, se sigurisht që videoklipin si e përri Rezoni, duhet edhe Rezonit merë
një çmim nga ajo. Çmimi i atij është nga unë si print, po edhe nga vegani, o e ka 10 që ne ka. Kjo doli një videoklip shumë i bukur, është kërkesat e veganit, shokët, video, klikimet në YouTube, në Facebook, janë bërë të shumëta, janë paraqitur shumë njerëz, shumë shokë, shumë dashamirë që janë befasuar me videoklipin, kënga shumë e bukur, teksti shumë i bukur, shpresoj se do të vazhdojmë kështu. Me tutje, po. Vegan, përveç babi që përmendëm për krahin, që ta jep çdo herë arsimtarve, nëna ose ndryshe e thon mami të për krahën, do të përmendim edhe atë pak? Po, mami, mua më gjithmonë në për krahën, sot gjithmonë kur marr ndonjë çmim ose diçka të mirë kur marr shkollë do një notë, për gjithmonë më përkrahëm, edhe së të bravo të lumët, më përqafon, ajo më tëmë, edhe ajo më përkrahë shumë mua, edhe me financime, pa. Si babi. Ashtu, ku ka më krenari më të madhe sa sukseset e një fëmiu, mbi gjitha, pikrisht është, ndoshta kjo edhe ëndra e tyre që një ditë të qohin shumë më lartë me suksese. Mendon vegan që në të ardhmen të bëhesh një profesionist, do më thënë të vazhdosh me këtë drejtim të muzikës, ose mendon që muzikan të kesh si pasion, ndërka që profesion të zgjedhish ndoshta në drejtimin e mamit për mjekësi, ose ndë një drejtim tjetër? Jo, ëndra ime është të bëm një këngëtar, dhe këtë prej tani e tutje, deri sa të rritën, do të mbaj këtë profesion, do këndoj dhe bëj këngë. Po, e ke dëshirë vetë, do me thane, donë vetë muzika nëse ti imponohet nga, për shembull, nga babin këtë rast? Jo, unë e kam dhe vetë dëshirë dhe prindrit, po më shumë dëshira ime që të bëj një këngëtar. Po në të ardhme në gjitha. Qërë të kishi porositur prinderit e tjerë, të cilët të kanë fëmi që kanë talente për qëfar dolloj drejtimi, qoftë për letërsin, qoftë për shkendë, qoftë edhe për muzikë, mirë po që si kur qëndrojnë pak në heshtje dhe kanë si tabu temë, ndoshta që talentin e fëmive të tyre të qfaqin në pa? Po, zonë, duke parë ko në fundit se edhe prindrit e kanë kuptu se fëmi duhet nga shkollat kemë plus edhe një angazhim, kurset e ndryshme, veprimtarit ndryshme që fëmi duhet meren, nuk do të thot muzika, në matematik, në anglisht, një diçka tjetër. Porosia ime është që çdo prind që fëmin e vetë të largoj nga rruga, të jep një drejtim jo të imponohet, si e thema herët, nga prindri, po të jetë nga vetë fëmiu kërkesa, kurse prindri të jetë në ata të cilët me mundësit e veta që i kajnë, të i drejtojnë fëmijit atje ku duhet. Mos t'i lejmë rrugëve, sportet ndryshme ka, tash kompjuterat, koha e kompjuterizmit është, ne si prind duhet të shohim se fëmiu jonë, gjdo prind e di se fëmiu me qëfar dëshire ka mësë të tepërmi, dhe të mundohën sa do pak të aplëtsojnë ato kushet që kajnë fëmi tanë. Me një fjallë të përfundoj që mos t'i lëmë rrugëve, po të meren me atë që duhet të meren, të meren me t'i shka që nesër të kenë të arme të sigurët. Ndërka që ti vegan qërdo i kishe porositur shokët e tu, apo ato moshatarët e tu që kanë talentet ndryshme, si do mos për muzikë, duhet të meren me muzikë? Por nëse kanë ato dëshirë, nëse kanë pasion, nëse duan të mësën muzikë, ato mund të abëjmë për krahin e prindve, dhe nëse nuk duan, mund të mire me diçka të bukur, ose të vazhdojnë shkollën, bënë arsimtarë, diçka të bukur, jo të ngeli rrugve, por të meren me diçka. Pas këti klipi, qëfar presim diçka në të ardhme, në cilët janë planet në radhë? Për planet jemi duke i përpunuar. Duke biseduar edhe me prindrit, gjithashtu? Që mund bëjmë një këngë të re, të bëjmë... Do të mbamë sekret. Po, më mirë do jasë lëmë kohës. Dhe kur të keni, do me thënë, do një të realizoni, do një plan në të ardhën, ta promovojmë sërishë misjon. Veç jemi duke punu bashkë me veganin, po sekretin do të zbulojmë përsëri në të vëkoha. Shpresoj se do tjetë edhe radhës përsëri të vëkoha, që do tjemi këtu. Falemderoj të vëkohën për bashkëpunimin që ne e ka dhonë, për mbështetjen të stafit të vëkohës, që në gjdo herë kërkesat tona, kër i bëjmë në të vëkohën, janë të mirë se ardhëra, për herë poja është tek ne, edhe
Shpresoj se në të ardhmen do të jemi edhe ne shumë bashkëpunues me TV-kohën. Falenderoj gjithë stafin e TV-kohës. Falenderoj edhe një herë në emër të Viganit, se Vigani është ai që duhet ne të flasim për Viganin. Pikrisht, pikrisht. Ne i dëshirojmë Viganit shumë suksese në të ardhmen, si në drejtimin të cilën e ka zgjedhur muzikën, gjithashtu edhe në drejtime tjera. Dëshirojmë shumë shëndet dhe presim që ta shohim në pjedestalin e sukseseve. Faleminderit Vigan që ishe pjesë e misionit tonë. Faleminderit. Pra ndëruar ka qenë kjo rubrika me të ftuarin, ndërkaq në vazhdim do të ndjekim klipin e Vigan Maksutit. Le ta ndjekim.